Fajtor për zjarin në spitali modular në Tetov duhet të ketë, kështu ka thënë lideri partis opositare Macedona se Rristja Miskoski gjëtë shëndrimit të ti në Tetov. Me këtë rasta i ka vizituar disa nga familjet e viktimave për të shprehu ngushëllime dhe për të dëgjuar nga afër për rastin tragjik të natës së 8 shtatorit. Minskoski ka drejtuar gishti nga pushteti aktual dhe është prirë se ky pushtet aktual është i pa aftë që të shkoj dheri në fund për të zbardhur këtë tragedi. Ona ko është të nije këko vëmëro dhe për më go vetimi dhe së so vërzemi i jaska ko qojë këtë dhe kova rabota pura në i sturkame do kraj. Ne si vëmëro dhe për më herdo kur do, do të të shojmë dheri në fund dhe fajtoret për këtë rast pa tjetër se duhet të mbajnë për gjetësi pavarësisht se ajo është përgjithësi morale apo në bazë të funksionit. Në Maqedoni ndodhin shpesh zjare, ndodhin humbje, por kove të fundit kemi edhe viktima. Nëse nuk ka përgjithësi, nëse nuk ka dorëhetje të menjëhershme nga ata që janë përgjegjës në këtë resort dhe ai është ministri i shëndetësisë, nëse nuk kemi hetim të pavarur, nëse nuk kemi hetim që do të japë përgjigje për shumë gjëra të cilat publikisht i parashtrova dhe ato janë se si mundet që objekti mos të ketë sistem kundërzjarit, si mundet mos të ketë persona përgjegjes që do të bëjnë matjet e oksigenit në atë vend, si mundet që të mos ketë leje për përdorim dhe objekti të lëshohet në përdorim. Për këto pyetje nuk kam përgjigja akoma, prandaj apeloj për më shumë vetë dhije, për më shumë moral nga ata që janë më përgjegjes, që më njëherë të mbajnë përgjegjësi që të mos përsëritet kjo, dhe pastaj për mes një jetimi të pavarur, ti konstatojmë këto lëshime dhe fajtorët e vërtet, të mbajnë për institucionale, tha Mitzkoski. A i nuk pretë jetim të pavarur, përderisa ende në karikën e ministrit, është Filip që dhe e si i ti. Për deri ministri i shëndetsis, si njeri që ka për është ende në atë vend, dhe derisa sa zëvendës i ti është atje dhe derisa këta njerës, u dhe heqin këverin nuk pres jetim të pavarur nuk e kam të qartë njërës. Objekti nuk ka patur leje për përdorim, i njëti është lëshuar në funksion. Duhet akoma më shumë të flasim. Këtu duhet përgjithsi penale. Këtu duhet me djetra vite burk për ata që kanë lejuar këtë të ndodhë. Shfar jetimi duhet? Kemi objekt që nuk ka patur leje për lëshim në përdorim. Nuk kemi instalim kundër zjarit. Shka duhet më shumë të themi? Jam unë ingjinerë. Shfar duhet të konstatoj më shumë? tha lideri i opozitas, Hristian Mitskoski. Lidhë me protestën e paralajmëruar në Tetov, Mitskoski tha se mbështet gjdo protest pashësore.